Sot, një trishtim i thell ka mbuluar Gjakovën, ndërsa qyteti u përball me ceremoninë e varrimit të Molos Delijajt, 20 vjeçari që humbi jetën në aksidentin tragjik të trafikut në Prizren. Familjarët të pikëlluar e të lodhën nga dhimbja, u përqendruan në shprehjen e zemërimit dhe humbjes së një të dashurit të pandryshuar. Kujtojmë se në mbrëmjen e së shtunës, nga moskujdesi dhe gara me makina, të disa të rinjëve, shkaktoi vdekjen e tre të rinjëve, Lor Sylos, Nue Bibajt dhe Molos Delija. Ndërkaq, të dyshuarit për këtë aksident janë dërguar më njëherë në paraburgim.